Partia Demokratike kërkon dërgimin në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Hag të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në akuzën për krime kundër njerëzimit. Në një dalje të posaçme për mediat, Sali Berisha tha se vrasja e punonjësit të policisë së Kosovës dhe sulmi ndaj tyre është tentativë dështuar për një konflikt në Ballkan. Sulmi i djeshëm terrorist në manastirin e Banjskës ishte fillimi i kryengritjes tarmatosur të organizuar nga Beogradi për hapjen e një konflikti të ri në rajon. Partia Demokratike i bën thirrje komunitetit ndërkombëtar të dorëzoj sa më parë Aleksandar Vučićin në gjykatën e Hagës për pjesëmarrjen e tij thelbësore në genocid dhe krime shfarose kundër njerëzimit. Berisha akuzoi edhe kryeministrin Edi Rama që me qëndrimet e tij është mbështetës i politikës së Vučić. Përsëriti me urgjencë kërkesën e njohur të Beogradit për konferencë ndërkombëtare vetëm për të xhbër arritjet 23 vjeçare të Kosovës në rrugën e lirisë dhe të pavarësisë dhe për të hapur dyrët për ulën e Rusisë në këtë tovolinë. Një ditë më parë në një konferencë për mediat pas sulmit ndaj policisë në Leposavić, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se pavarësia e Kosovës nuk do të njihet asnjëherë nga Serbia.